Do të thonë prind musliman sa e kanë obligim në rast martesës, do të thonë mi tregu dobësit ose mangësit e fëmijëve të vet. Ku vjen puna për shemb të kurora ose po në çështjet martesës, çdo herë qoftë nga ana e vajzës, qoftë nga ana e djalit, duhet të tregohen nëse ka mangësi serioze. A shembull djali e ka një smundje. Dhe smundje baba edhe nana edhe familja e din, po e fshehin atë. Dhe pas martese atëherë kuptojnë që ai e ka këtë smundje. Ose e ka një tmet fizike vajza. Dhe familja nuk tregojnë pse, ta shfrytëzojnë rastin ta martojnë se ndoshta me tregu nuk e merr askush. Dhe kjo është rrezik. Dhe pas martese kur e merresh që e ka një tmet, atëherë ka drejt me ndate. Edhe pse kjo është hile edhe mashtrim që e përmendëm më herët. Kjo është hile edhe mashtrim. Nuk guxon muslimani me mashtruar në kësi raste. Duke mendu që ta shfrytëzojmë rastin. Dhe ndoshta si të martohen, mande mos mund ndahen dhe e vazhdojnë jetën ashtu. Jo, kjo është prej gabimeve që bëhen në rastet martesës. Muslimani duhet të tregon, gjendja është kjo. Nëse është dakord, atëherë është në rregull. Nëse nuk është dakord, jo me mashtrim edhe me hile, me i vo martesat tona, nga se nëse e fsheh sot, do të zbulohet nesër. Dhe pasojat do të jenë edhe më të mëdha, Allahu a'lam.